është kuha që bashkësia ndërkomtara para si gjitha është të të antare e NATO se bashkimit e Europian më seriosisht të këthe atë qërshqe në emrit dhe të sjedhin vendim për hapjen e negociantave për antarësim të Macedonis. Pas përgjigje së fundit të Krye Ministrit Grek Andoni Samaras në propozimin e Krye Ministrit Nikola Greski, është qartë të qartë se qeveria greke nuk dëshiron të negociojë në zhidhjen e kësaj qërshqe, po honë Robin Onil në bisedën për zëri i popullit në TV Sons. Ka ardhur koha që NATO dhe të gjenë mënyra të pranojnë Macedoninë në nëmbrellën e saj pan ulime ose të hapë negociata për antarësim. Kryeministri Grek të nëtoj që fajnë të athek bashkimi Europian një Greqis, por me deklaratë Komisionit Europian a ju u hotë poshtë me konstatim se përgatit e të raport për Macedonin përfidimin e negociatave për antarësim nga aspekti teknik që duhet të zbardhet në tëtorë. Të Shpresoj që qeveria e Macedonis dhe Ritani i ka zdjedhur qërshje teknike me institucionet e bashkimit e Europian dhe qërshje që disa shtetë antare i kanë ngritur, ka theksuar Onil.